Superliga e basketbollit të meshkujve ka ngritur si pari në fazës më të nxehtë të sezonit, ku pazitjet e ndjeshme janë zhvilluar dhe dy takimet e para gjysmë finale të play-offit. Teuta ka pritur Kamzën në pallatin e sportit Ramazan Njala. Kampionët në fuqi e patën të lehtë fitoren, duke nisur me këmbë të mbarë play-offin, me rezultatin 98 kundrejt 78 pikve. Në pallatin e sportit Ramazan Njala u pa përballë dy ekipe krejt të ndryshme me diferencë të ndjeshme nga njëri tjetri. Nga njëra anë Kamza, me shumë pak lojtarë me përvojë, dhe nga ana tjetër Teuta, me cilësi dhe organik lojtarësh shumë më të lartë. Megjithëse fillimi i lojës ishte i barabartë, në çerekun e dytë, skuadra e djemve të detit ndezi motorët duke shpërthyer dhe duke shënuar 30 kundrejt 12 pikëve të Kamzës, duke shkuar në pushim me një avantazh 52 kundrejt 33 pikëve. E gjitha ta blo loje vijoj edhe në periodën e tretë me vendasit që dominuan në parket, ndërsa rezultatin në tabel pas 30 minutash ishte 85 kundrejt 55 pikve në favor të kampionve në fuqi. Avantajë i madh i dha mundësin djemve të detit të administronin lojën. Kamza e zbuti disi këtë diferencë duke fituar periodën e katër, por në shifra të përgjithshme, suksesi të utës ishte i blinduar në 20 pik diferencë. Ditën e shtunë do të zhvillohen edhe takimet e dyta, ku tashmë djemve të detit i duhet një fitore për të kaluar në finalin.